Horizonti është i kufizuar për këtë 63 vjeçar në Lezhë, por ai e konsideron veten të barabart me të gjithë. Frog Gjikola i humbi shikimin në moshën 10 vjeçare pas shpërthimit të një bombe në duar, të cilën e gjeti rastësisht në rrugë, por asnjëherë nuk u dorëzua. Ai arriti të shkollohet dhe aktualisht është mësues psikolog, dhe në të njëjtën kohë i apasionuar pas letërsisë. Vetëm pak ditë më parë kanë dalë në botim dy librat e fundit të 63 vjeçarit, Novela të dua një dritë dhe libri me poezi Sa paqe si ngjak. Për sa i përket librave të fundit, pasi ata janë dy, është një novel të dua një dritë dhe libri me poezi Sa paqe si ngjaj. Frymëzimin për krijimtarinë e kanë në çdo kohë, duke regjistruar në diktofon e më pas me ndihmën e të tjerëve, i hedh në kompjuter. Në çdo kohë që vjen frymëzimi, zakonisht mëngjeseve shkruaj, unë them shkruaj, por në të vërtet regjistroj në diktofon mendimet mia, pastaj i përpunoj shumë herë gjersa dalin në letër. Frymëzimin për krijimtarinë e kanë në çdo kohë, duke regjistruar me diktofon më pas mendimin e të tjerëve, i hedh në kompjuter. Frog Gjikola i thotë se krijimtaria artistike do të jetë e pandashme, për sa kohë ai të jetë gjallë. Frog Gjikola është i martuar dhe baba i dy fëmijëve, ndërsa pavarësisht fatkeqësisë, bashkëshortja e shkrimtarit e ka pranuar atë si shok të jetës nga dashuria dhe jo mëshira.